Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Falënderojmë Allahun xhelalu mirësitë dhe bekimet e Zotit qofshin profetit sallallahu alaihi wasallam. Babu fadl al-Fatihati wa khawatim surat al-Baqara wal hadd ila qira'at al-ayatayn min akhir al-Baqara. Vlerat e surës al-Fatiha dhe leximi i dy ajeteve të fundit të surës al-Baqara dhe inkurajimi për leximin e përhershëm të tyre. Mirësia e Fatihas mjafton fakti që Zoti e ka bërë të parën në Kur'an dhe parathënjet të Kur'anit kuptohet se çfarë vlerë të madhe ka. Mjafton fakti që quhet ajka e Kur'anit, quhet esenca e Kur'anit, quhet shëruese, quhet mjaftuese, quhet esenca e librit. Mjaftojnë këto fakte për të kuptuar se çfarë vlerë të madhe ka sura al-Fatiha. Kanë thënë librat qiellore janë përmbledhur në 4 libra, 4 libra qiellore janë përmbledhur në Kur'an. Kur'ani është përmbledhur në al-Fatiha dhe al-Fatiha është përmbledhur në Iyyaka na'budu dhe Iyyaka nasta'in, vetëm ty o Allah të adhurojmë dhe vetëm për teje kërkojmë ndihmë. Fatiha s'ka namaz pa të, as quhet namaz pa të lexuar. Mjafton ky si fakt për të kuptuar se ç'është al-Fatiha. Ai burri që u fal keq, historia e njohur, ai burri që u fal keq para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Është një burr që u fal keq. Ka i transmetim që thotë dhe lexoi al-Fatihan. Do thonë gjithë dietarët e Islamit, kjo hadith është hadithi më i rëndësishëm i namazit. Ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shtyllat e namazit. Këtë i tha lexoi al-Fatihan. E të tjera hadithe. Dy ajete fundit së al-Baqara janë ajete për të cilat ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, çdo varg që lexohet Zoti thotë po do ta çojë në vend kërkesën, po ta kam plotësuar dëshirën për çdo ajet që lexohet, për çdo varg, për çdo copës. Rabbana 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 deri në fund. Për çdo copës me rabbana Zoti thotë po robim do ta jap këtë që kërkon. Po o robim, do ta jap këtë që kërkon. Po o robim, do ta jap atë që kërkon. Për këtë arsye kanë nxitje dhe inkurim special në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që këto dy ajete të lexohen çdo natë. An Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alajhi wasallam al-ayatan min akhir surah al-Baqara man qara'ahuma fi laylatin kafatahu. Dy ajetet e fundit të surës al-Baqara kush i lexon në një natë i mjaftojnë për gjithçka. I mjaftojnë në kuptimin nga e keqja, në vëzën e keqja atë natë. I mjaftojnë si për mos të lexoj asgjë nga Kurani atë natë, mjaftojnë. Pra kanë vlerë të madhe, kanë vlerë të madhe. Pyetje, këtu s'ka asnjë hadith për al-Fatiha. Autori përmbledhsi i hadithit për ta shkruar hadithin ka disa kushte. Ky transmetimi që është sjellë këtu plotson kushtet e tij, po ka transmetim të saktë nga një sahabi për këtë temë. Dhe ai ka përmend titull. S'ka pru hadithin se plotson kushtet e tij, po është i saktë, më ka pru titullin se është nga një sahabi me të njëjtin transmetim, po vetëm është përmend edhe al-Fatiha. Ç'është hadithi? Thotë një ditë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam porrinte me Xhibrilin alayhis salam dhe u hap një derë nga qielli. I tha Xhibrili pejgamberit alayhis salam: "O Muhammed, është hap një derë në qiell që s'është hap ndonjëherë më përpara dhe s'do të hapet më asnjëherë deri në ditën e Kiametit." Nga kjo derë tha po zbret një engjëll, një melek që do të zbresi këtë herë dhe s'ka zbrit asnjëherë më përpara dhe s'do të zbresi asnjëherë më mbrapa. Dhe erdhi meleku dhe u dha selam të dyve. Cili ishte mesazhi? O Muhammed, përgëzohu me 2 dritat që të ka dhënë Allahu. O Muhammed, përgëzohu me 2 dritat që të ka dhënë Allahu. El-Fatiha dhe 2 ajetet e fundit të surës al-Baqara. El-Fatiha dhe mbyllja e surës al-Baqara, pa ajetet 2 ajetet e fundit të surës al-Baqara, amen dhe Rasulullah dhe la yukallifu nafsan illa wus'aha. Është mirë me i mësu dhe është mirë me i lexuar çdo natë.
Mirë, thonë dietarët, është me i fut namaz. Mirë është me i fut në namaz, pra me lexuar thjesht, po me i fut në namaz. Po si futet në namaz, të paktën me i lexuar. Është mirë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.